Me u sru tek Allahu tebareke ve teala edhe kur i ki punët si ma s'miri. Jo, kur fillon m'u paku përkrahja, autoriteti, apo, e tani tek Allahu m'u strehu. Do njerëzve ju bjen n'men që dunjaja, s'ka Allah shkon dunjaja, ju bjen n'men, a din kur, kur të hupin. Apo, se kur e kishin dunjan, s'thojnë, Allah, s'ka pi kësaj dunjaje kurgjo. Jo, kur t'i kanë punët mirë, apo, thot, muslimani duhet me punu, m'u angazhu, sa jo, që shët është, apo, s'po them që nuk duhet. Mirëpo, jo me hup ahiretin për dunja, apo, jo, jo me hup obligimin për, për dunja, jo me shkel moralin e parimin për dunja, jo kështu, apo. Andaj fatkeqësisht disa musliman i ngjajnë si ajo dhelpna, apo që në shembullin e popullit, kur s'ka pas mundësi me kap rrushin, ka thonë, i thartë është ata s'pe kapi. Do musliman thonë dunjaja s'ban, që s'un e kapin, se me bu me kap, të kallzojnë çka dunjaja, apo. Apo se s'e kapin. Andaj, duhet me punu, m'u angazhu, pa dyshim, dhe me e, e, e pas dunjan, po me emnin e Allahut Es-Samed, gjithë te Allahu i strehum, sikur ki, sikur s'ki, gjithë jenë, sikur thashë te emni i Allahut El-Ehad, gjithë me ti, ti i varfëni, që kjo është, ti je, ti miskini, sado që të ki, El-Ehad, te Allahu m'u strehu.